Pandemia e koronavirusit mori vëmendjen e të gjithëve, por ndikoi negativisht edhe në shtimin e sëmundjeve të tjera. Sida e njohur ndryshe si pandemi e eshtur, po një vetëm rritje të infektimeve. Mbi 1500 të prekur nga i vajtë rezultojnë në të dhënat zyrtare të vendit tonë, ndërkohë që shifrat e të infektuarve janë shumë të larta. Vetëm këtë vit janë identifikuar 80 raste të reja, mes tyre 2 fëmijë. Ende po hetohet infektimi një foshnjë 1 vjeçare gjatë shërbimeve shëndetësore që ka marrë, pasi të dy prindrit i kanë rezultuar negativ. Deri në tetor të vitit 2022 kemi 80 raste të reja infektimi të diagnostikuar, nga të cilët 19 i përkasin seksit femër dhe 61 seksit mashkull. Tek fëmijët kemi një rast të parandalimit të transmetimit vertikal nga nënat e fëmija dhe një rast tjetër që është akoma nën investigim pasi prindrit janë negativ, ndërsa bebja ka rezultuar pozitive. Dyshimet në rastin kur prindrit janë negativ, sigurisht mbetet për të investiguar në shërbimet e kujdesit shëndetësor që janë ofruar fëmijës gjatë periudhës para infektimit. Vetëm këtë vit kanë humbur jetën nga SIDA 11 persona për shkak të diagnostikimit të vonë. Në ditën botërore kundër kësaj sëmundje, mjekët bëjnë apel për testim në kohë, ndërsa Ministria e Shëndetësisë premton futjen e vetestimit për HIV/AIDS. Në programin Global Fund do të fillojmë edhe vetestimin për HIV/AIDS-in, pra do të jetë sërish një hap drejt një diagnostikimi më të shpejtë, sepse gjithë lufta për në këtë aspekt është tek diagnostikimi në kohë, diagnostikimi i shpejtë në mënyrë që edhe trajtimi të fillojë sa më shpejt. Duhet që mjekët obstetër ginekolog të kenë absolutisht në protokolle që çdo grua shtatzan duhet të testohet, sepse ne nuk duhet kemi asnjë një rast transmetimi vertikal tek fëmia, sepse kemi mundësinë që ta parandalojmë të gjë. Në kuadër të kësaj dite, mjek dhe përfaqësues të shoqërisë civile kanë realizuar takime me të rinjt për të informuar mbi format e transmetimit të virusit. Infektimi me HIV/AIDS nëpërmjet marrëdhënieve seksuale të pambrojtura është mënyra kryesore e transmetimit me 96% të rasteve të diagnostikuara. Aktualisht në vendin tonë, 792 persona marrin mjekim antiretroviral, nga të cilët 12 janë fëmijë.